Miqë të Star Plus, përshëndetje, takohemi së bashku në studion e hapur dhe të flasim për një temë ndryshe kësaj radhe, sepse ndoshta për herë të parë në histori një shqiptar mund të jetë deputet në parlamentin e Norvegjisë. Kam kënaqësinë të kem ftuar në studion e hapur një shkodran, është zoti Bujar Shala. Faleminderit që bërmat ftesën për që në studion e hapur. Faleminderit për jush, faleminderit për ftesën. Faktikisht, që nga titulli duket shumë interesant, një shqiptar në parlamentin e Norvegjisë, në Norvegji do të mbahen zgjedhjet parlamentare, ku ju jeni kandidat i Partisë Demokratike Norvegjeze për të garuar për kandidat për deputet në këto zgjedhje. Por, fillimisht, jo për prezantim, por ndoshta për kruar një ide më qartë, prej sa vitesh jeni në Norvegji dhe ndodheni atje. Unë kam qysh në 99 që jam në Norvegji. Familja e më është vendosë në Norvegji, thjesht një parantez, po një rasi interesante. Nana jeme pastra me ka kënë mjeke. Dhe ajo i pështë të jetë një Norvegjezi në 93-shin. I cili, kur u këthy në Norvegji, ato atje u habitën më atë që i kishtë bë doktoresha dhe eftunin nane ta. Ashtu lidhet u majtën dhe 99-në familja unë vendosi, më zhvendos atje. Unë lash gjimnazin 29 nanori në vit 3. Vazhdova studime atje. Dhe po bëhen kërë vit 18. 18 në Norvegji. Por për të mritur deri në parlamentin e Norvegjisë, besoj që ka pasur një lloj e cejake të vështirë për ju, qoftë sa i takon studimeve, por qoftë edhe angazhimit politik. Ti je pjesë një force politike në Norvegji, as më tepër një shqiptar, besoj nuk do të jetë thjesht. Absolutisht nuk është të thjesht. Është një kombinim, momentesh, punet dhe fatit. Pa dyshim, pjesa ma malla është punë, edhe punë e vazhdushme ndër vite, dhe por, nuk mund të muhajo dhe fatit. Tjesht në vendin e duhun, momentin e duhun. Unë marova atje për administrim biznes, BEI, atje kam dalë diploma ma mirë e vitit. Ma ne kam vazhdu studimet për financë edhe menagjim. Kam punu në privat, rrëth një vit e sa në media, që ekonomist. Ma ne për 5-6 vjetë kam kënë ekonomist i spitalit mbretë në Ortosos. Ashtë paka shumë qenë në spitalore në Antareza këtu. Ma ne kam kënë dhe rrëth 5-6 vjetë kam kënë shefi financë i bashkisë, një qytetit afër Ostos. Dhe këtë vit, me 1 maj, kam fillu shefi financë i Partisë Demokratike Norvegjeze për gjithë mbretërinë. Karriera jeme është e lidhur shumë me administratën, shtetore, me politikën, dhe për mu lidhni si një dëshirë kur je pjesë e politikës dhe punën e politikën, pse jo? Dhe të unisë nështë atë e dëshira që në Norvegji ka rrëth 147 komunitetet ndryshme, pse jo na? Pse jo na? Edhe duke u nisën nga profilje, më dhe bindet e mija e djafta norvegjeze për mua ardhi natyrshëm, edhe qëlloj një kombinim i civis, mund të që i kështu, i dëshirës, e lidhën me një, me disa teste, me disa prova, sepse si Norvegji, besoj edhe në shumicën e vendeve tjera, në fund i çdo gjë lidhet me besimin. Edhe ka shumë rëndësi që ti duhesh me kenë krenar për atë që profesor. Edhe unë jam krenar që profesoj Partinë Demokratike Norvegjese. Dhe mundë me e thonë kështë gjamë i zanë thashtë. Rruga nuk ka kenë e letë. Ka kenë pa dyshim një rrugë e fështirë edhe gjatë. Por unë do i referohem një shprehet që më thonë e disa miqtë mija atje, kur unë i falenderova për mundësin që më kanë dhanë. Dhe ata thonë e Bujar, ne kena hapë dhere, punën e ke ba vetë. Mos ta kështë ba punën do ishte dhe kështë. Kështu që ka shumë rëndësi që mundësi duhet më dhanë njerëz, por pa dyshim që duhet edhe puna, angazhimi dhe këtë gjëra kanë bërë me dëshirë më të madhe. Je si për të mbritur tek fushata elektorale, tek zgjedhjet. Krasimisht në Shqipëri sapo kemi kaluar fushatën elektorale, por ndoshta për të cilën një paralele, si është fushata në Norvegji? Është ne jemi mësuar në Shkodër, në Shqipëri çojmë flamuj, banderola, mitingje. Si është bujari në fushatën e tij elektorale në këtë zgjedhje? Unë përmendë një fjalë, një shprehje në anë stemë pas tramet, që kur e pa të në pytë, kur pa shku në Norvegji për herë parë në 93-shin, si duket Norvegjia, ajo
ka dalë atje në gazetë, në faqet e parë, mjekja shqiptare me stetoskop të artë. Dhe çfarë mendoni si ju duket Norvegjia, i thanë Nans, dhe Nana tha një planet i ri. Kur vjen punët e politika, pa dasht me thanë se cila është forma ma e mirë ose ma e përshtatshme, mundë me thanë që janë dy planete të cilët nuk kanë pika takimit. Fushata në Norvegji është, ka fillu, edhe pse nullën në Shkodër me pushime, mund të marrë disa pika kryesore që janë pikat e dukshme. Mitingjet janë të nalume. Nuk lejohet më bërë miting. Politikë, ja. Mund është më bërë manifestime, mund të bërë, po jo politikë. Thjesht në për kafe, në për salat mylluna, mrena lejes që lejon bashkia. Nuk bezdis pjesën tjetër, vëmantarët e partisë. Reklamat politike janë të nalume. Fushata politike me flamuje, me banderola, kështu është nalume. Lejohet me dalë në pedonale me një flamur, me nda pankarta, gjanët tila. Ashtë një fushat e cila në shumicën e kos, ashtë në takim me popullin, takimin e për shpia, derë më derë. Faktikisht shumë kush nuk e merr vesh që është fushat elektorale, prinë që është i turist. Dhe në krahasim me Shqipërinë, nuk ka tension. Nuk ka tension. Nuk ka... Ska përplasje. Nuk ka përplasje. Ka ma te për alternativa. E than kjo, probleme që diskutohen atje, e pa me sytë tonë këtu, mund të duken probleme luksit. Por ju garantoj një diçka që norvegjezët mërziten po aq shumë për problemet e tyre, sa ne mërziten këtu për problemet tona bazike. Aq sa mund të jenë ata të zhgënjur për një gjë shumë bazike këtu, aq zhgënjur janë ato sepse ndoshta nuk janë lyer muret e fasadave të qytetit. Në koncept. Pavarësisht synit që ishte. Gjëra që është ma interesante që unë vetëm habit kur kam marrë vesh. Në Norvegji, dita votimeve është data 11 shtator 2011. Dhe ku do të futesh, atë do lezosh. Por tamam kutitë e votimeve të hapen me datën 10 gusht. Një muaj rresht njerëz mund të shkojnë votu. Po, një muaj të gjithë shtetasit norvegjez, kudo që janë, mund të votojnë. Pa problem. Shkojnë te bashkia, te shkolla, ku i kanë pikat e votimit, se duan para kësaj date ti kanë marrë letrat ku kanë pikën e votimit. Ndërkohë që dita zyrtare është kjo. Nuk ka komisioner. Sepse në Norvegji s'ka vjedhje votave. Nuk mund të më thonë që arsyeja të pasurit komisionerët për mëruajt votën, por nuk ka komisioner. Deri në 2008 në Norvegji ti ke shku me votu dhe ke thënë un jam Bujar Shala. Dhe ka hap listën, ka vu X të emri dhe ti ke votu. Mas 2008 është fut në detyrim dokumentimi me kartë identitetit. Do të thënë 2008 ti ke shku me votu pa kartë identitetit. Dhe atë që e kanë bërë mas 2008 është një detyrim që erdhi nga Bashkimi Evropian, që këto nuk janë anëtar, por thjesht mes marrëveshjeve. Dhe tash shkon me një kartë identitetit se kush je ti. Kjo është një gjë që është një gjë që unë habitin me vetë. Nuk dhe procesi i votimit edhe numrimet që bëhen nga punëtorët e bashkisë, punëtorët e shkollës. Dhe gjëja më interesante që mundem me lidh me situatën aktuale këtu. Ndërkohë që kam u mërshim me fushatën tonë atje, në një këtu që në Shqipëri u diskutohet për votimin elektronik. Edhe shumë interesante arsyet, argumentat për cilët përdoret pse duhet votimi elektronik në Shqipëri, që ndoshta mund të jetë i drejtë, unë nuk e di, se nuk kemi faqmi në realitetin shqiptar. Por unë pyta te partia, te na, pse s'kena në Norvegji votim elektronik? Norvegji e kishin bërë një provë në 13 bashki, ka 428 bashki, kështu që kishin bërë një kampion 13, me pasi funksionon. Dhe kanë ra dakord që nuk do të fusim votim elektronik. Edhe unë kur i pyet pse? Sepse kur ti futesh në bank, vota është minimumi po aq e sigurt sa banka. Pse jo? Dhe një prej atyre që unë pyeta mu përgjigj në këtë formë, që mu mla shumë përshtypje, tha, shiko tha Bujar tha, e drejta e votës tha është e drejta themeltare e një shoqënie tha. Ne nuk mund t'ja heqim njerëzve tha, të drejtën ose ndjesinë
me shku te kutia votimit dhe me thanë, unë zgjedhi këtë person edhe me vu X apo kryq si e ka. Dhe kjo thash një çështje më tepër parimore tha, se sa tha diçka që a bëhet a nuk bëhet. Dhe për këtë arsye tha na kena zgjedh mos më e bë. Sepse në Norvegjis nuk lidhet as për kostot e këtij sistemi, ja, absolutisht për asgjë tjetër. Absolutisht. Por edhe çështja e ndjesisë besoj mund të jetë një mesazh shumë interesant edhe për politikën shqiptare që ta marrë si model edhe pse po ngulet këmb për të eliminuar atë vjedhjen e votës që në Shqipëri paktën gjatë zgjedhjeve 3-4 palë zgjedhjeve të fundit është regjistruar stepëmi. Por bojar ndoshta për është interesante dim se si është ndjerë një shkodran në Norvegji. Një qytet që për Shqipërinë mund ta cilësojmë kampion, jo se Eminem nga Shkodra, por të jesh Norvegji në atë vend që edhe ju e theksuat mbi 100 nacionalitete janë Norvegji, por si ndihet një shkodran që ka kaluar edhe shkallët e politikës, si jeni edhe antar i këshillit bashkiak të qytetit ku ju i thoni. Unë për e diftoj se si e kam fillu prezentimin tem në këshillit bashkiak, kur u prezentu kandidatura e me, më të thanin, bujarë ti e një personi pa ndëgjumë për ne, kush jeti? Dhe kisha 3 minuta. Edhe u kam fillu tekstualisht kështu si po ja them. Unë jam Bujar Shala për Shkodrët. Shkodra në Shqipni, Shqipnia është në Ballkan. Jam shumë krenar që jam shqiptar. Ju falenderoj dhe jam shumë mirënjohës që më keni dhënë mundësi të u bë shumë krenar që jam banor Norvegjis. Pjesa tjetër e historisë. Unë futem për ato që më njohin mua edhe për të paktën ashtu si un e shoh veten, unë futem ndoshta në grupin aty në shkodranëve që jam ndoshta më shumë se duhet lokalist. Unë jam në atë kategori që unë them shkodranishtja, shqipja, shkodranishtja gjua, shqipja është dialekti. Me kanë shkodran është një gjë e madhe dhe për më shumë nga një qytet për të cilin kur je jashtë a Shkodrit. Në një pjesë më të madhe të miqve të mi shqiptari kam nga Kosova, Maqedonia, Malizi, nga Shqipnia po ashtu. Mund quhet mish i kokrr kur edhe një ata të fol për Shkodrin. Edhe më e bukur është se s'kan kanë Shkodër. Imagjino bë me kanë. Për më shumë un jam edhe krenar nga familja që vjen, sepse janë vlerat e familjes, ato që më kanë bërë mua, me kanë kështu jam sot. Jam krenar që sot dy gjyshat e mi nga të dy krahët janë në rrugët e qytetit. Haxha ima shqyetar në jetë i qytetit, edhe me rrallë, baba e ka kontribu, familja e ka kontribu, dhe kur më pysin atje, për kush je në ju, nëna i familje, qytetare shkodrane, dhe kena bërë atë që shumë familje qytetare shkodrane, kanë bërë që i kanë ndërtu këtë qytet, që ka me mija vjetë histori. Në është ashtë ajatë, unë jam atë që ashtë familja, ajo që të mëson si musial, dhe kur më kanë intervistu të televizorin nërvegjes, buja pësu futën politikë. Pse? Unë i kam thanë, kja është një gjatë që mund vjenë natyrshëm, sepse prindë të mi, familja eme, doja, agja, halë, nana, baba dhe me rralë, janë rritë me frymën që aty ku je kontribon që është një, në formën tane, profesionit tane. Dhe unë nuk jam të bëhë zjo atje, dhe unë jam thjeshtë jam të kontribu në komunitetin ku jam, dhe për momentin jam në Norvegji dhe do kontribuaj këtu, nuk mund të rri duar kryq po kontribu. Sepse këtë gjana kena bëhë nërvite, dhe këtë gjana kanë bërë shumë familje shkodrana. Dhe pra të një shkodrë është aje që është, se nuk bëhë nëjë. Që që unë e shofë pak të personalisht si një peshë shumë të malë që me kanë shkodrana është një privilegjë të cilin në treva shqiptare ne duhet me pak të me majtë atë sa ma nëllë me majtë. Me që jemi në kuadrë të angazhimi tuaj politikë, faktikisht sa i vështirë ka që ndoshta e rruga për të mbritur deri te kandidimi, sepse po ta mendosh në Shqipëri është kryetari i partisë ai i cili vendos bujari do jetë në listën e kandidatëve, si funksionon në Norvegji? Ja, në Norvegji është kryetari i partisë po dyshim që ka një rol decisiv, por Norvegjia mund ose Skandinavia në përgjithësi, por Norvegjia po më shumë futet në ato vende ku konceptet e demokracisë për të cilat na flasim. Janë ma afër realitetit edhe janë të prekshme. Ka një konkurrencë, po dyshim që edhe atje ka luftën politike, bryllat e tjere tjere. Absolutisht. Absolutisht. Në pjesë e politikës. Ajo që e dalon
po them Norvegji ndryshe nga nuk mund të them Shqipëria apo dalin nga pjesa tjetër, ashtu Norvegji janë shumë të qetë dhe shumë të ftohtë, thonë po, duhet të zonë vendin tan. Jam ajo se ti. Ti nuk je, unë jam. Hajde dalim. Okay, le rrugën një gare të hapur. Fair enough. Unë kur propozova aty më thanë pse don ti? Unë i thash pse jo? Pse jo? Më thoni ju pse jo? Cilat janë kriteret për me marr pjesë? Kriteret ta me marr pjesë të duhet thjesht me dashur, atëherë unë du. Dhe në fund fundit ti mundesh me njoft një person, dy persona, por unë jam votu kur hina në këshill bashkiak, unë mblodh gjithë baza partisë, sikur janë seksionet kudo. Dhe unë kam kanë i vetëmi huj, dhe ato që më kanë votu, më kanë kanë norvegjezë, nuk kanë kanë huj. Nuk ishtë asë një huj ato, që më thonë mora votet huj, kam marë votet norvegjezë. Kur buam lada e prefekturës, që ju votunë në kandidat për prefekturën, aty ku të sem për deputet, kanë kanë 120 delegat. Aty prap kam kanë i vetëmi huj. Lista më kanë kanë me 15 emrë. Kishtë mujtë me kanë një tjetër. Gjdo gjionë në fund fundit, është çështje besimit, a besojnë te personi? A besojnë te personi? A e bën punën si duhet? Dhe e thon kja, un mund të qendroj edhe asaj që un e mendoj gjatë tillë. Është aspekti politik. Norvegjia ka rreth 5 milion banor, ku rreth 20% janë huj, plus minus 1 milion. Dhe fatkeqësisht, për arsye nga më të ndryshme, përfaqësimin politik nuk është në raport drejtë. Kjo jo se partitë norvegjeze nuk e dojnë një gjatë tjilë, për kundërzi ato e dojnë, por mërënda një kornizë e caktume, si vendi edhe ku vendi. Don, ato dojnë të huj, po dojnë politikanë norvegjeze në Norvegji. Dhe, unë mundë me thanë ma të shprejnë shkodranë, në orëse më kam hi me hanë të mirë aty, edhe këtu fusë pjesën e fatit. Dhe si bujari ka shumë atje. Po dyshim që ka shumë. Mi aftu shumë pak të përmë futën për lista. Kruzhi, është një, ka ka një punë tepër e madhe, që unë jam shumë mirë njohës në rallë par familjes të eme, sepse politika, si kudo, si në Norvegji, edhe në Shqipëni, edhe kudo, kërkon kohë. Ati është punë angari. Këtu mund tjetë punë me përfitime, po ati është praktikisht një punë angari. Ka një punë që ka status, pa dyshim, është një qilë si të hapë dyrë, pa dyshim, është një qilë si të jep një se vetë mirë edhe një punë të mirë, por nuk është një profesion ose nuk është një detyrë që të bën të pasu. Ta bën jetën e lehtë, po jo të pasu. Kështu që po për marrit deri atje është një rrugë. Është një rrugë, po përmendet disa fjalë vjetra shkodronë që duhet me dal huni më qafet. Për me arrit atje. Për edhe nuk e din arrit. Kështu që kështu që ka kanë një rrugë e vështirë, por deri tash ka qellu. Okej. Gjithsesi, do të për ta shpjeguar edhe çështjen e fushatës, sepse besoj që në Norvegji nuk përmenden më rrugë, drita, ndriçim, ujë i pishëm, këto elementet bazë që ne në Shkodër, në Shqipëri, i ndjekim çdo fushatë elektorale për 25 vitesh, cilat janë programet politike që çfarë i premtojnë kandidatët për deputet norvegjezve apo edhe shtetasve që jetojnë në Norvegji. Është shumë interesant. Unë jemi sinqert me ju, unë shpesh herë dallimet mes Norvegjisë dhe Shqipërisë kur vjen puna politik, unë i shoh kur njerëz mbajnë pyetje kështu si ju, se detyrohen me mendu, sepse unë kam, siç e thotë, unë kam gjysën e jetës atje. Edhe pse unë prap shkodran jam dhe shqiptar jam. Por kur shoh problemet këtu dhe provoj mi krahasu me atje, e shoh që janë dy realitete të ndryshme. Edhe unë shpesh i them edhe miqve dashamirëve që unë kam një buton këtu, që quhet Albania, që shtypë këtu dhe më duhet, provoj me nusi shqiptar, harroj atë. Problemet atje. Po dyshim që edhe atje ka probleme rrugësh, po atje flasim më tepër për standard. Donë, flasim për rrugë ekzistuese, dhe do na mështu edhe më bëhet edhe më mirë. Nuk bëhet fjalë nga një diçka që nuk e ke, ta ken. E para. Problemet kryesore që i bëjnë dallimin në politikë, në politikën e sotme në Norvegji, sot për sot është ambienti, ndotja ambientit, si do zgjidhet kjo punë, është kriza ndërkombëtare ekonomike, jo që bëjmë ne këtu mranë, se që bëjmë ne këtu mranë dhe dina, po ku jena ne në raport me botën, që i bëjmë dallimet kryesore,
Raporti i roli i Norvegjisë në arenën ndërkombëtare në raport me krizën e migrantëve e tjerë e tjerë ku jena ne. Dhe e dyta e fundit që është në vija trasha është pa dyshim integrimi globalizimi që ka ndodhur. Atje e nin globalizimin, këtu flitet për globalizim. Unë ja thash 1 milion në 5 milion. Ky është realiteti në Evropë. Dhe këto janë njerëz që kanë ardhur me ne. Shkodra ka ardhur 200.000 banor. Si do kishim reaguar sikur 40.000 për këto 200.000 banorëve, të ishin turq, arab, kinez, indian. Dhe jo turq, arab, kinez, indian, që janë turista, por që gjysën e dyqaneve peridonale të kenë ata, çerekun e pronave të kenë ata, etj, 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 dhe janë pjesë e qytetit, ndërkohë që vlerat, kulturën, këtë kenari që ka mund për Shkodrën, e kanë ato për vendet e tyre atje ku janë. Këto janë ato që bëjnë dallimet kryesore. Kur vjen te mirëqenia, pa punësia, për atë që është, për sistemin e shkollimit, sistemin e shëndetësisë, bëhet fjalë për modele ku të cilët diferencat janë, po nuk ka asgjë që bën diferencën në politikë. Dhe e fundit që faktikisht në zgjedhjet që janë tash, po na damton, po flas, po na damton në partinë e djallë, është deri diku çelëroke, por me lexu mediat norvegjeze, një në pikat më të nxehta që partinë e fshatit quhet, është partia e zonave rurale, rurale që zakonisht ka pas dikun 3-4%, ka shku 15%. Për një çështje shumë thjesht. Ujku. Ruajtja e ujkut. Ujku i cili është kafsh specie në zhdukje dhe mbrohet me ligj, ndërkohë që fshatart me dele edhe çka kanë ankojnë se ujku në andele. Tingëllon që sharakën, është që sharakën me sy ton, por është mjaftueshëm që ato fshatarë aty në zonave, të cilët ne kena thënë partia në pushtet, Partia Demokratike është në pushtet, ka thënë që kjo është s'mund ta mysim ujkun, ka që thjesht është. Të bëjmë diçka me delët, po ujkun s'mund ta mysim. Kjo ka bërë që partia e fshatarëve është rrit nga 5 deri në 15% që s'ka kanë kurrë historinë. Dhe kur i pyet këto njerëz, pse votoni atë? Votojmë për ujkun. Po ka dalë 10% e masë të votuesve që shkon nga një krajë për një çështje të tillë, tregon që problemet atje janë të karakterit kreqet. Absolutisht. Dhe nuk është kollaj shpesherë më futë në këtë realitet edhe me funksionu. Gjithsesi, ju jeni tashmë pjesë e politikës norvegjeze, por nuk mund të ri po ju pyetë për Shkodrën, sepse ju nuk i keni humbur asë një moment lidhet me këtë qytet, dalloni edhe nga dialekti, flitni njësoj si kur tjetoni në Shkodrë çdo ditë, por e parë me sy të një politikani që karrierën politike e ka në Norvegji si e shihni ju Shkodrën, në këtë tranzicion që fatkeqësisht zgjatë prej më shumë se 25 vitesh. Ky qytet që me resurset që ka, duhet të ishte ndoshta me vende të zhvilluara si që janë Norvegji, por ndoshta duhet të pranojmë që jetojmë në Shqipëri. Shkodra për mua është arsyeja që unë vinë në Shqipëri. Absolutisht. Unë nuk vinë në Shqipëri me folë Shqipë. Unë vinë në Shqipëri për marë në Shkodrë. Unë mundohem me ndjek politike në Shkodër, aq sa mundem, në përmjet miqve, dashamirve, dhe në përmjet internetit. Dhe mundem me thonë që në qosë është një qytet në Shqipëni që ka mundësi, në qosë mund përjashtojmë Tiranën, sepse Tirana është një po qëj, një eksperiment i veçantë, nuk është përjashtimi për Shqipëni, por në qosë është një qytet në Shqipëni i cili ka pa dyshim të tana mundësit. Dhe kur flasë tana mundësit nga të dy kratë, pavarësisht bindjeve politike, për me kënë lokomotiv, është Shkodra. Shpesher, për të afilojt me gjanë ma bazike. Unë jam i djafë në flamur. Shpesh, në gjanë një mua betë në Shkodra, që, okej, okay, një parti, partia djafë, ka udhëheq, ishte dhe sa vjetë. Ta nërojmë. Mu, shpesher, i thamë, miqëve të mi, i thamë, okej, okay, jam krejt dakord me nëru, në qoftë se, ne kena arsy objektive me nëru, por po t'jap një shambull, aty ku një amantar i këshidhë bashkjak, ka 104 vjet, 104 vjet, që është PS-ja në pushtet. Qyteti funksionon, unë jam në opozite, po 104 vjet,
shumë janë, nuk janë 27, janë ishme kanë. Absolutisht. Kështu që në koncept. Ajo që unë e shof me keqardhje është sepse mundësit që i ka kështë qytet, duhen mu pa me synin qa mundën a me ba dhe qa skena. Ba munis që ishte dasht me pas, ishte dasht me pas shumë gjana ndryshe. Dhe nuk duhet harrojmë sepse bota ecë për para, njerëzit ndryshojnë, dhe unë kam marru për ekonomia dhe si që thash, ju e dini që gjdo vend, gjdo qytet, në që ose do të nërtohet, duhet nërtohet me investime që vinë nga jashtë a qytetit, nga jashtë a shtetit. Dhe në që ose Shkoda nuk arrin me thith, këto investime, jo do mos dëshmërisht në lerë monetare, por edhe në monetare, edhe intelektuale, që marrë me kontribu këtu në mënyrë që ngritë e qyteti, kam me këfashtu këtë transicion. Se kjo është një formulë që nuk kena nevoj me shpik rotën e kanë shpik qytetet e tjera. Kja një formulë standard. Dhe në lidhe me Shkodrën, për e tifse një gjatë që është prapë shumë interesante kur filloj e mendoj për se si funksionan. Ne në partijë atje, të dy kratë, e majtës e djathtës, mësohena, trajnohena, që ne të mos akuzojmë kur administratën. Kur? Dhe me thanë, për një problem që ka qyteti i Shkodrës, si kur një ki modeli nërvegjes, dhe unë jam i partijës X, unë duhet që kur t'jem këshkidë bashkjak, nuk duhet t'i detohem asë një herë administratës e kryetarët bashkisë. Sepse administrata dhe kryetarëja bashkisë në koncepti nërvegjes është thjesht zbatuse. Mlen ta thjeshtësoj. Në qoftë se, qyteti ka një plan regullus, po e banalizojë. Në qoftë se, qyteti ka një plan urbanistik, i miratu me 51%, që i thët që të rrëthërdullime aty të peserojt, ka mu bëjnë i grove e mëllë, dhe qohet kryetarëja bashkisë dhe bashkia e banë, ato që janë kunda kësaj grove, nuk mundu mu qumë me thanë pëse e banë i kryetarëja, absolutisht, kryetarëja ka një vendim dhe ka me thanë, kam një vendim ku këshilli i bashkiak ka vendosur 51%, unë po zbatoj vendimin. Kështu që nëse ne kemi një problem, duhet të marr me anëtarët e këshillit në krahun tjetër, më mush mendim pse më e bë këtë punë. Kjo në koncept e lejon administratën e bashkisë dhe drejtuesit e tyre që të paktën për ato gjëra që ka një vendim këshillit, fokusohen me zbatu ato, mos merrem në punë tjera, zbatoj ato që janë miratu. Nuk po një asaj që ato nuk zbatohen, është tjetër gjë. Por them në koncept. Nërkohë që këtu shpesh në një përgjana që nuk bëhen. Unë them që me atë synin tem naiv, ashtë ma shumë të dëshia e zatë mundësia. Gjithsesi, ajo dëshira duhet tjetë për ato cilët kanë të ndorë fatin të na drejtojnë. Duhet e paralizuar me këshilin. Ju jeni antari këshilit bashkiak atje ku jetoni, por edhe me rolin e këshiltarve në Shkodër. Duhet që ndoshta ato të zgjedhurit që ne i zgjedhim, për jetës vërdetës, janë veç qytetarët e Shkodrës, që i qojnë atje në këshillin e bashkisë Shkodër, që tjenë më përfaqësues me atë syrin tuaj parë nga jashtë, pa dashur të himë emra konkret, duhet që roli i këshilltarëve të bashkisë të jetë më tepër për qytetarët, sepse politika në Shqipëri është e lidhur me interesa personale. E kam menduar vetë disa herë këtë gjë, unë jam vetë pjesa e saj atje. Dhe po u fut në emra konkret... Nuk besoj që jeni pjesë e këshillit bashkiak për të përfituar një interes apo një përfitim tjetër si antar e këshillit. Në Shqipëri, fatkeqësisht për 25 vite është kështu ndodhur. Fatkeqësisht, edhe është masë e drejtë. Unë mundem të them që unë kam menduar vetë këtë gjë disa herë dhe nuk di ku më avu gishtin, por unë pa dasht me i vlerësu ose nënvletësu emrat e antarëve të këshillit bashkiak, unë thjesht të pa pjesëmarrjen votime, i kam thënë shpeshherë vetë, me këtë pjesëmarrjen votime, por nuk ka shans me dalë një këshill bashkiak i mirë. Nuk ka shans. Të jenë emrat më të mirë në botë, nuk ka shans me dalë një këshill bashkiak i mirë, kur pjesëmarrja në votime është e vogël. Pjesëmarrja votime tregon, një pjesëmarrje ulët në votime, lifton që angazhimi qytetar në formimin e këtyre listave, që janë finale, është shumë i vogël. Dhe domosdoshmërisht, angazhimi i vogël, pjesëmarrje e vogël, lista dihet rezultati absolutisht. Shit in, shit out. Përgjithësi. Kjo s'do të thonë që aty nuk ka njerëz mirë. Por një arsye që demokracitë funksionale
të cilat ne munduam të krahasojmë, kanë punuar shumë që me ngjall ndërgjegjen qytetare, që njerëz të angazhohen. Normal që njerëz të angazhohen Partinë Demokratike, Partinë Socialiste, Legalitetin, tana partitë që mund të interesojnë. Dhe në këtë mënyrë të angazhu, kanë me kontribu me emrat të caktuar dhe kanë me dalë një produkt. Por kjo vjen nëpërmjet angazhimit. Po kur marrin pjesë votime 40%. Atëherë. Norvegjia është 80%. Cili është roli që kanë shqiptarët në Norvegji? Ka një lob caktuar shqiptarëve, një grupim që mblidhen, por kanë edhe një lloj lidhje edhe me pjesën tjetër me Shqipërinë? Shqiptarët në Norvegji janë relativisht shumë, në raport me numrin e komiteteve tjera, jenë atikun të 20.000. Nga Shqipënia janë pak. Mos të shkoj me thej, me numrin e shqiptarve mund të kemi një deputet në parlamentin e Norvegjis? Po dëshë. Teorikisht është krejtësisht e mujtu. Nërkohë që mos të harrojmë se shqiptarët atje nuk janë asgjë tjetër përveç se një pjesë e kësaj zonë tu. Cili është problemi e shqiptarët atje? Në kontekstin politik. Shqiptarët janë në grupin e emigrantave, ose komuniteteve të huja, që kanë pjesëmarrje më të ulët votime. 10%, 13%. Nërkohë që kurd, somalez, Sri Lanka, Pakistan, shkojnë dikun të 35, 40, 50. Që që në rastin tonë, nuk është qështje se si janë numrat, numrat janë. Por duhet njështë me dalë me votu. Edhe kjo është një proces vetë vete, por si që kam thanë, kurin am ledhë atje, se kena shoqatat tona, kena kriju dhe rjetin e profesionistave shqiptarë në Norvegji, ku unë jam pjesë aty, jam kryetarë këtë vit, dhe ne hargjojmë shumë ko me i sensibilizu njerëzit me marë pjesë, dhe për mu si Shkodran, ka shumë rëndësi me thanë që jena edhe na. Jena edhe na. Dhe kjo është një gjatë që kërkon kohë, nuk është që bëhet tak-fak, por krejtësisht arritshme. Krejtësisht arritshme. E keni menduar që ndoshta një ditë, jo shumë të largët, të vinin në Shkodër të kontriboni edhe politikisht? Pa dyshim që po. Politika mund pëlqen. Kur unë kontriboj politikisht në Norvegji, pse jo? Se në Shkodër. Në Shkodër. Përgjigja parë. Dorë për dorë, pa ashtu. Ajo që është maje, që e banë këtë gjëa matë shtirë, është në kontekstin kohorë, në kontekstin familjarë, edhe unë pojabë disa 2-3 gjanat vogla. Momentin që unë jam propozu për antarë i shtirë të bashkjak, emri em ka kënë një vit para në listat zyrtare të partijës, që i filan të fisteku, ka me kënë aty, një vjetë ko, një pita shtirë, fillon angërimi. Iku. E një e ta gjëa, është që, kur jam propozu për kandidat për deputet, e njëjtë ajo. Një vit para, emri është miratu, por që të miratuat emri një vit para në asamblen, në kongresin prefekturës, dhije që të pakët në 6 mujë para, janë miratu në për këshila rajonalë qytetet vogla, më thajtë thash, që që dojmë zonë që dirët një vit të pak para, të je këtë ditate. Që dhe me thanë? Dhe me thanë që një dëshire jajme për me kontribu këtu, është të kushtëzume që edhe jeta politike këtu të funksionë një kushtë normal, sepse nuk funksionën që hajde është ikti prej atje, edhe hajde një sektu. Su shëmë të naj atje, unë atje jam i angazhum, dhe në që ose ti më thret mu këtu për një seriositet që ti e vlerëson atje, unë e filloj punën mrapshtu faktikisht të botë kundër të asaj që unë provoj me praktiku atje. Dhe po dyshim, Shkodra për mu është edhe ka me kenë, një dëshije, një anër, por si thash, situata, familja, por pa dyshim nuk është se mungan dëshira me arën Shkodër, nuk është se mungan vullneti, edhe si thash, kur unë funksionaj atje, pse jo këto. Fillimisht unë juroj suksese në Norvegji, shpresoj që t'jeni shqiptari i parë që t'jeni pjesë e parlamentit Norvegjis, pëse jo për Shkodrën do t'ishtë një privilegjë për edhe krenëri, por
edhe për këtë studi dhe shpresoj që t'ju kem në studion e hapur pasi zgjidheni deputet në parlamentin e Norvegjisë, sepse një betejë e vështirë, por jo e pamundur, keni hyrë ngarë, pse jo mos dilni edhe fitues. E dyta, shpresoj që kontributi juaj të jetë pjesë edhe e këtij qyteti, si e shumë shkodranëve të tjerë që jetojnë në Europë dhe kanë dhënë kontributin kudo në çdo cep të globit, të jenë pjesë edhe e qytetit të Shkodrës. Unë kam dëshirë që ju të përcjellim për një mesazh për gjithë qytetarët e Shkodrës, faktikisht, por pse jo edhe për gjithë ata cilët na ndjekin nëpërmjet internetit dhe banojnë edhe në Norvegji. Mesazhi që unë kam për qytetarët e Shkodrës është një mesazh që mund ta quaj i thjesht dhe qytetar. Angazhohuni në jetën e qytetit. Merrni pjesë, po nuk morr pjesë, atëherë nuk keni drejt në fol. Për sa i përket shqiptarëve në Norvegji, dalni me votu. Pjesa tjetër është e krymë. Mbojëron, të falenderoj shumë që ishe në studio hapur, ishe miki Star Plus për ditën e sotme, besoj të kemi të tjera intervista së bashku. Shumë faleminderit, është kënaqësi dhe shumë faleminderit për ju që më dhatë mundësinë me folin qytetin tënd. Faleminderit. Në rëndë shikues, kjo ka qenë studio hapur për ditën e sotme, falenderoj që na ndoqët, bashkë më pafshim.